Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, është ka nisur konferenca për shtype zotit Berisha me gazetarët, që zhvillohet online, ndjekim drejtë për drejtë. Mirëdita dhe përshëndetjet në të përzemërta për ju, gazetare dhe gazetarë të pranishëm, në selinë e Partisë Demokratike, qytetarë dhe qytetarë shqiptarë që ndjekin këtë konferencë shtypi me ju. Së pari, dua edhe një herë të përsëris thirrjen time dhe të Partisë Demokratike për çdo demokrate e demokrat, për çdo opozitare dhe opozitar të vërtet, për çdo qytetar dhe qytetar shqiptar që beson tek vota e lirë, që beson se vullneti i tij duhet respektohet, që beson tek kushtetuta dhe shteti ligjor, që beson se Edi Rama në të gjithë qenjen e tij është një armik i egër i votës së lirë, është një armik i egër i shtetit ligjor dhe demokracisë, se ai ka instaluar në Shqipëri autokracinë elektorale në të cilën me industrinë e blerjes votës, me shtetin e tij elektoral, me makinerinë gjigande të frikësimit të zgjedhësve, kontrollon një lloj si diktaturat ideologjike vullnetin e qytetarëve shqiptar. Thirrja ime është ditën e hënë në orat 18 të gjithë marshim në Tiranë për të drejtat tona më themelore, për një qeveri teknike dhe zgjedhje të drejta, kundër dhunës, ndaj opozitës dhe arrestimeve politike, kundër vjedhjeve të pashëmbullta në historinë e këtij vendi, nga personalisht Edi Rama dhe klani i tij kriminal, kundër narkoshtetit që ka shtruar Shqipërinë në protektorat të mafjes më të keqe të Europës. Kjo protest është protest që buron nga idealet dhe ndërgjegja e çdo qytetari shqiptar, por dhe çdo patrioti që e don kombin shqiptar dhe që e don Shqipërinë. Çdo shqiptar patriot që s'mund pajtohet kurr me qëndrimet për jargatit Beogradit të Edi Ramës ndaj Kosovës, për pjekët e ti, për shpërbërjen e Republikës Kosovës dhe ndarjen e saj, për pjekin e ti, për rivendosin e hegemonisë serbe në rajon, një projekt i mirëfillt ruso-serbë,
izolimin që ai bëri Kosovës. Dhe së fundi, thikën e të mërshme që kërkoj tifus vlerës më supreme që ka kombi shqiptar, vlerës së tolerancës fetare dhe bashkëpunimit ndërfetar, duke krijuar shtetin e parë islamik në Europë, njoftim që bëri në organizatën e Kombeve të Bashkuara, ku paraqit si Ajetullah Ramullahu dhe mahniti audiencën me atë që ndigjuan, por që në fakt kishte vetëm qëllimet më të liga, më djallëzore të vetat dhe të Beogradit ndaj shqiptarve, qëllimet mafioze të një banke dhe pasaportave diplomatike për klanet e drogës, krimit, shqiptar dhe ndërkombëtar, qytetar dhe qytetar.